Gjyshër, prindër së bashku me fëmijët, të rinjit dhe të reja Dursak, janë bërë bashk në një marshim në mbrojtje të familjes dhe jetës, organizuar nga Koalicioni Shqiptar Pro Familjes dhe Jetës. Pjesëmarrësit kanë marshuar në orët e para të mbrëmjes së të premtes në shëtitoren Taulantja të qytetit bregdetar. Pjesëmarrësit u bashkuan dhe dhanë me antonismës mbështetjen e kauzës mbrojtjen e familjes dhe jetës për të nënshkruar së bashku peticionin e jetës familjes kombit. Akil Pano, themeluesi i koalicionit, u shpresë tursi me vlerat e tij, tregoi edhe një herë se është pro jetës dhe familjes. Koalicioni Shqiptar Pro Familjes dhe Jetës sot është në Durrës, në qytetin historik, në qytetin e traditës, në qytetin e lirisë, në qytetin e qendresës. Jemi këtu sot që të mund të sensibilizojmë qytetarët e Durrësit që së bashku mund të qëndrojmë për të revokuar proekligjin famkeq anti-shëndet, anti-njeri, anti-familje, anti-zot. Proekligjin mbi shëndetin riprodhues dhe seksual të grave, si kundër njëhet aktualisht në opinionin publik, proekligjin mbi surrogacin, sterilizimin e trinjve dhe të rejave, dhe proekligjin mbi abortin e vajzave 16 vjeçare pa dijenin e prindrëve të tyre. Ai u shpreh se nisma do të vazhdojë kundër proekligjeve të shëndetit riprodhues dhe atit të abortit. Aktualisht shikojmë disa qindra qytetarë të Durrësit, të cilët janë angazhuar në këtë mbrëmje. Kemi pas edhe qytetarë krejt rastishëm, pasi pan tabelat, pankartat e koalicionit, të cilat janë thjesht një shpërfaqe e vlerave tona, vendosën që të bashkohen me ne në këtë mbrëmje. Pasi bëm një marshim, të cilin e njohim si marshimi i jetës, jemi kthyer pikërisht këtu tek sheshi Taulantja për të zhvilluar këtë tubim paqësor në mbrojtje të asaj që ne kemi të çmuar, asaj të cilën ne konsiderojmë që nuk mund të tjetërsohet, nuk mund të shitet, nuk mund të jepet me qira njeriu, vajzat, nënat, gratë, fëmijët, të rinjtë dhe të rejat. Në kohën kur Shqipëria aktualisht është duke u përballur me agendat globalistie të cilat synojnë zhbërjen dhe shkatrimin ton kombëtar, ne jemi të mbledhur së bashku që të bëjmë qendresën tonë, qendresën qytetare dhe popullore për të bërë bashkë. Pasi si kundër ndonjëherë më parë, vendi ynë është duke u përballur me proekligje të cilat synojnë shkatrimin e familjes. Avokati Altin Goxhaj, një mbështetës i nismës, u shpreh rreth saj. Është kaq bukur të jesh këtu në Durrës me Dursakët. Unë jam gjysë Dursak, se gjatë verës jam part-time Dursak, që të shofësh që njerëzit po reagojnë fort për këto agenda kaq degeneruese për familjen shqiptare, por sidomos që të cëndojë rënd fëmijët shqiptar. Jam këtu pikërisht edhe për të folur për ndërhyrjen që duan bëjnë në shkollat tona, ke programet mësimore, tekstet mësimore, dhe tani qershor që bën regjistrimet e fëmijëve, është i rëndësishëm ky aktivitet. Pikërisht për të bërë thirrje prindërve që të kontrollojnë libra, tekstet që po bëhen në shkollat tona, sepse ata duan të fusin mes programit mësimor propagandën e tyre të ndyrë për të futur duart tek seksualiteti i fëmijëve. Ata duan të seksualizojnë fëmijët, ne jemi këtu pikërisht për ta ndaluar këtë maskarallëk, këtë pislëk të këtyre agendave globaliste të shoqërisë së hapur. Pjesëmarrësit që i paraprinë vajza me veshje kombëtare dhanë mesazhe nëpërmjet pankartave, tollëmbaceve dhe luleve.